E të ndryuar shikues, tash përmes një komunikimi të drejtë për drejtë do shkojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në New York, apo jo ku i kemi një bashkëbisedues me cilin flasim, është një djalë i ri, kam përshtypjen që tash vonë shkoi nga Prishtina në New York, edhe atje tashmë është duke punuar sigurisht për inteligjencë, për një kompani në kuadër të inteligjencës artificiale, apo jo si inxhinier. Edhe tashmë ju e dini që shpesh herë në programin e mëngjesit prezantojmë histori të tilla suksesi sepse pak a shumë e ndjejmë edhe për borxhe, e ndjejmë edhe për obligime të tregu për këtë, si më thonë, suksesin që e arrin të rinë tanë ose njerëzit tanë ku do që janë ata. Është Bart Rushiti, pra inxhinier. Mirë mëngjesi, Bart, përshëndetje nga Prishtina. Përshëndetje, Bart. Përshëndetje. Zëni? Po, shumë mirë. Atëherë, Bart, a mund na tregoni se kur keni shku, kur keni emigru në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sa ka qenë sfidu si integrimi juaj atje? Fillimisht faleminderit për ftesën, është kënaqësi me qenë pjesë e misionit juaj. Unë kam ardhur në Amerikë përmes bursës KAEP, Kosovo American Education Fund, e cila më ka lejuar me studiu në Amerikë me bursë komplet në fushën e shkencave kompjuterike dhe inteligjencës artificiale. Integrimi i punës ka qenë pak më i vështirë se zakonisht për shkaqe të ndryshme të vizës, edhe për faktin që Amerika në kohën kur kam dashur me hyrën në punë ka qenë në recesion ekonomik. Edhe kjo ka bërë që integrimi në tregun e punës ka qenë jashtëzakonisht e vështirë. Po, ja kemi dalë, do më thonë, ka qenë kua ku më shumë se 200.000 veta në tregun e punës, vetëm në fushën e teknologjisë ka ndalë nga puna. Edhe kjo ka bërë që e gjitha jo fuqi punëtore të reintegrohet edhe kemi pas konkurrencë me gjitha ata që kanë qenë të aplikut njëtë në kohë. Barti, ti je tash aktualisht si inxhinier i vizionit kompjuterik dhe inteligjencës artificiale, apo jo? Do të thon, apo na shpjegon apo na deshifron pak çaj bjen kjo dhe cila është puna që ti e bën atje? Po, këto përkthimet janë pak bon tronda. Është pak më ndryshe. Tingëllon më ndrysh, nuk e di pse gjë është. Aha. Këto përkthime shumë interesant kur po përkthehem në shqip. Titullin anglisht është Computer Vision and Artificial Intelligence Engineer. Kompania ku punojë në merët është kompania robotikës fillimisht, është project based, për bjenë që me prejthe nga kompanit në ndryshme, qoftë Amerikanit, qoftë bëtërore. Edhe që ka bëjnë aty është kryesisht merë me pjesën e inteligencë artificiale, specifikisht me aspektin e saj të e përfshit pamurit. Në më thonë, makinat, kur shojnë përmes imazheve, përmes videove. Edhe rolja në aty është përmidhon një bot kuptim mënyrës se qysh e shem makina bota. Mënyrën qysh me komuniku makina me botën, qysh me pa, qysh me ndërvepru me botën. Që jo, në termat tjeshta, është që ka bëjnë aty. Kryesisht jemi të punu me një projekt të instalimin e paneleve solare në mënyrë automatike. Në më thonë, qëtash për qëtash, energjia solare, energjia green është një term shumë i popularizuar edhe jemi duke punuar për ta automatizuar procesin e instalimit të paneleve solare. Shumë mirë. Okay. Bardh, nëse flasim për interesimin tuaj për inteligjencë artificiale, a ka nisë shumë më herët apo me kalimin e kohës e ke po të ardhmen që është në këtë fushë dhe i orientu pasaj? Apo ka njësë sa ka qeni vogël ose? Shumë pyetje e mirë. Unë kërë kom fillu studimet në BT, e kom pas pak shumë inxhinieri, për s'kom qenë shumë i specifiku në cilën lojt inxhinieri s'kom e vazhdu. Edhe kërë kemi mërinë se mes në fundit të UBT-s, e kemi pas hapësien për me u specializu me një drejtim. Inxhinieri elektrike, mekanike, në dizajn, apo inteligencë artificiale. Edhe në qatë kohë ka qenë 2018-2019, ku kjo fushë veçanisht për e marë hovin, më shumë i pa teknologjit ose zhvillim të fundë dhe edhe për atë kohë kanë qenë shumë të mdoja, do më thonë, kanë qenë, më kujtoj njëra prej sajnëve interesante që ka qenë të zhvillu në atë kohë, ka qenë një model inteligent e cilë e ka bo prezentim e lajve në kinë, edhe kjo më ka do shumë revolucionare, s'ka nevoj mi bo mo një person, po i bën një sistem inteligent. Edhe mandej, në qatë kohë më ka dashë të flasë me dhe për këta. Që aty mos nga për e këmë, se s'kemi qefë, nejse. Në qatë kohë më ka dashë më bindë edhe 4 veta tjerë për me hapë të drejtim, se ka qenë një numër minimal i studentave që u dashë për me hapë të drejtim.
edhe më hëtash me binde edhe 4 vetat e tjerë, më bo një numër minimal që më mujt me hapë të drejtim edhe më ndi me kalim në kohës në UBT edhe në kompani lokale në projekte tjera që i kemë zhvillu në tu i përdor këto teknologji e kom po edhe më thonë tu i po të trendet botërore e kom po që këtë teknologji është tu për me qëndru për një kohë, dhe më thonë gjdo muj, gjdo javë dhe që në zhvillimet të reja dhe ka qenë një pikë ku qatë shumë zhvillime, qatë shumë sa interesant të bëshin ku nuk më shas me keep up me kretë materialin që për zhvillohet. Tash halas s'po flasim për tash ku është është kulmi i trendit, është qatë shpejt të zhvillu si do mësë me këto modelit e gjuhës, large language models, nuk po dhja ju kajra me dëgju për to, e cila janë të bo revolucion që tash për që tash. Kështu që ja ka fillu si diçka interesante për me eksploruar dhe mali me kalim në kohës u akumulu deri në një pikë ku u bë diçka që Nëse nuk mundemi me mundesh mënohet me se... ikë, nuk mundesh me ignoru. Po, shumë interesant, Kur dhe më da? të ke njësë shumë vonë kuptimin, nëse po vlasim, 2018 ka qenë dje. Edhe prej momenti kur ti je përcaktu për inteligencën artificiale si një drejtim e cilën ti keme u marë në jetë, më ndaj deri sot ti ke bo kapërcime shumë të mëdha në karjerë, në jetën tona, po jo. Po më interesant, me undalë të një detaj, që është thjesht me mendu, me studiu edhe me pasi të ardhmen këtë inteligencën artificiale dhe me punu një kompani, me i prej këtu gjana, më ndhej aty edhe me qenë pjesë e organizimit diçkavit, e bërjes e diçkavit që ka të bëjmë të inteligencën artificiale. A mund është edhe njërë pyte, më falë, Ja, së mujë, se jo se shumë gjatë. Jo, se di diku e ki kopë. Po du me thonë, qysh është me mendu, me punu, me studiu për diçka dhe sot, kur ti po i prej, ka ty praktikisht këto që thjesht i ke studiu dikur. Do të ka ecë shumë shpejt e Ke, ke, gjithka, po. po. Po, ve kuptoj. Faleminderit për sqarimin. Është shumë motivuese. Është shumë motivuese ku që thotë terminologji që i ki mësu ose i ki pa ose i ki pa të apliku në projekte ose në diçka tillë, veç janë të implementu, jetu i prek, jetu i zhvillu edhe jetu i deployin produkte ekzistuese për kompani hala më të mëdha. Është motivuese. S'kam fjalë tjetër, është shumë motivuese kur çosh do mëngjes dhe thu, "Okay, sot kemë bëu diçka që kemë përdorur një numër i madh të njerëzve dhe mund të më bëj me lënë në ndryshim." Du më thonë, vetëm që aja aspekt që më nëshme bo një kontribut, është, zdi, më tërsqet ka njerë. Shumë mirë. Bardh, aplikimi inteligencës artificiale në botë është përcjell me shumë polemik, me shumë frike dhe me dilema e debatet më dha. Për shembul, është folur shumë për humbjet vendeve të punës nga ana e njerëzve, është folur për dalje jashtë kontrollit e gjanat e tjera. A mund të na tregosh se cilat janë përparësitë e përdorimit të AI dhe si mund ta përdorim në mënyrë të mirë që ti kemi parasysh gjitha këto që i thash deri tash, edhe Që ato mos ta bëhet frika, dile. kundërshtar nesër, a? Gjitha këto. Absolutisht. Absolutisht. Faleminderit për pyetjen shumë të mirë fillimisht. Inteligjenca artificiale është teknologji, është një mjet, është një vegël që mund të përdor për me arrit qëllime të ndryshme. Edhe është vegël që vetëm dorën e një personi mund të me marë qëllim, qëpse personi që përdor vejlin ka qëllim të mirë, atër orientimi i kësaj ka me qenë rrjavimërisht të mirë, edhe anës tjeltas. Saj përket, kam i nëzirë shumë njërë si punë e kështu me radhë, por kjo lejon, në më thonë, kur inteligjenta artificiale si teknologji nëzirë njerëz nga puna, kjo lejon si hapësirë për mu zhvillu punat të reja, ose mu rifokusu në punë që kanë rëndësi pak ma shumë, që kanë vlerë pak ma shumë për shëqërit e mdoja. Dhe më thonë vetë bën, orient, ose zhvendosën e fokusit në sene më të rëndësishme, për sene që mundemi me zhvillu ose mund me automatizu si procese, automatizohen, për gjërat e tjera që janë pak ma shumë vlerë, që janë rrit shkencëtar, që janë rrit inxhinier, që janë rrit për të bërë kontributa më të mëdha, unë mendoj që inteligjenca artificiale është një platformë shumë e mirë ose është teknologjia shumë e mirë në mënyrë që na lejo nerve si njerëzim për me shumë me u fokusuar në probleme që kanë hala më shumë rëndësi. Më fokusuar në probleme të zgjedhim sëmundje kranike, të zgjedhim sëmundje si kanceri ose llojet e ndryshme të kancereve, llojet e ndryshme të tumoreve,
të transplantin e organeve të ndryshme, rikrimin e organeve nga fillimi. Do më thonë, kërë shikojmë spektrën e problemet më dhajan që ekzistojnë në botë, inteligenca artificiale i mundëson që shkenstarve apo njerëzve tjerë të bëjnë avancime halama të shpejta në probleme që kanë vlerë. Së dhja për ka kuptim të shkja. Po, shumë mirë, shumë ka kuptim, po, se nështë ati po mendo në anglisht e po fletë shqip, po ka kuptim. Në fakt, se gjithë botën është duke u zhvillu inteligencë artificiale, bardha, po jo, dhe më thonë, edhe në Amerika atje, ku jem i sigur që nga, si më thonë, nga periudha në periudhë, po them sa shpesh, po ka zhvillime. Sa është të zhvillu shpejt inteligencë artificiale në përgjithësi, edhe në Amerika atje, ku është qendra e botës edhe qendra e zhvillimeve edhe të kësaj pune? Absolutisht. Në 2018-2019 ka qenë pak ma letë për me mujtë me keep up, ose për me mujtë me qenë i përditësu me trendet, aso, apo me letat publikimet shkencore që përshvillohen. Dhe ka qenë një njavë, ose i ki pas një 5 njavë që ke mujtë me lezu, një për çdo ditë, ose diçka e tillë. Po që ta qenë me një pikë, ku edhe në qëfse dënë, në me thonë e ki qëllim për me mejtë i përditësu me të gjitha trendet që përshvillohen, është e pa mundën. Sepse numri i publikime për shkencore që përdojnë në këtë fush, është qa që i madhë, sa dhe për një njëri të vetëm për me mujtë me konsumu të gjithë atë një huri, është tjeshtë e pa mundën. Kështë që jemi një pikë qopësi ingjenjer, qopësi shkencar, ku jemi duhet me qenë shumë selektiv në resurset ose në mënyrën se si i konsumojnë të rendet, se si i konsumojnë informacionet e reja. Sepse rrjedhimisht, në që se shkojmë veç i konsumojnë si na vina, atë ka me qenë e pa mundon për me mujtë me identifiku publikimet shkencore apo trendet që për një me kam vlerë. O, shumë e vërtet. Bardh, si mund të përmëzoni apo ndihmoni edhe tjerë të rinjë të cilët kanë për interesim që të bën inxhinier të inteligencës artificiale? Fillimisht nuk përmbesohë që janë në televizion të e thonë që të përpare një audiencë pak matë madhe, unë e 2018 kur të këqyrë për para 5 vjetëve dhe jam një pikë ku më më dhëmë këshil. Po, diçka që a kësha fillu në... Po, në basë të eksperiencës tonë personale, pra? Po, e thamë edhe na, është një kapërcim shumë i shpejt. Është më dojtë... Prej momentit në dilema të zgjedhjes e tarmës... Po, pikërisht për shkak se je kështu është frymëzim për tjerët. Po, absolutisht, absolutisht. Kështë modesti në anë është në rastë. Absolutisht. Pyetja e mirë. Jena me një pikë ku mundësia për me mësu online ose mundësia për me mësu për mes internetit është e pakufishme. Gjose dikush ka një synim ose nëse një eri është interesuar për me mësu pak ma shumë për këto teknologji edhe është interesuar për me mësu pak ma shumë për trendet që pëndodhen ose është me mësu, është të dashë me mësu pak ma shumë për këto trendet, atëherë online për mes internetit është mënyra ideale për me fillu. Në YouTube, në Coursera, në Udemy, do më thonë ka kurse pa fund ku mund shumësu bazat edhe ku mund shumësu si me kryu projekte në mënyrë projekte me këto teknologji. One më fillimisht, do më thonë që të e kom fillu, me kurse, me tutoriala në YouTube, me artikuj, në Medium, me kurse në Coursera shumë të ndryshme. Ideja është veç me fillu, diko. Do me thonë, fusha inteligencë artificiale ose si sistemi edukimit hala nuk e ka një rrugë standarde që më zhvillu, do me thonë, që ka pas inxhinieria mekanike. Masi është një fushi ka qenë që një kohë, është ekzistuese që një kohë gjatë. E ka pas kohë mjaftushëm për me mujtë më rafinu me një rrugë qysh mund është më bëjë inxhinieri mekanikës, ose qysh mund është më bëjë inxhinieri elektrës. Inteligencë artificiale hala nuk është më një pikë të pjekurisë që me mujtë me qujtë pjekon si fush, kështu që shumisa njerëzve kërë e fillojnë, e kanë një parë rukëtimit në ndryshëm, edhe ajo është në regullë, po ideja është me fillu dikon. Me qëto apsi që i kisët, shko një YouTube, how to learn machine learning, how to learn coding, how to learn Python. Më thonë qëto janë qëto prej aktive që janë esenciale në fush, edhe qëtash, pata, edhe sot në mëngjes, në fakt, djemë të Kosovës, i thërisha disa studentave, vetëm fillë, edhe më ndemi kalim në kohës, e mësën që atë mungën, edhe më rinderim një pikë ku mund është mi kapë prej resurseve të ndryshme, edhe më përmbush si inxhinjeri fushës, si inxhinjeri inteligencë artificiale.
Kjo është vërtet, vetëm interesimi duhet jetë në nivel edhe pastaj gjithçka arrin. Absolutisht. Edhe mirë është në fakt djem si bardhë, djem e vajza, si ti bardh ka plot tashmë që sigurisht e ka nisur këtë rrugtim edhe janë duke qenë shumë suksesshëm edhe në Kosovë duke punuar, si më thon, për kompani jashtë vendit, por edhe jashtë në Amerikë, Evropë, kudo qoftë. Kështu që rrjeti po shtrihet gjithandaj, duket që kemi ngjene diçka me kop këtu gjona të shumë shpejt. Faleminderit bardh për kohën. Faleminderit bardh. Sukses të gjitha. Faleminderit shumë edhe juve. Shumë suksese aty. Faleminderit.